Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatit e Allahu xhallal shanuhu qofshin mbi Të dashur vëllezër besimtar, të ndëruara motra, uroj dhe shpresoj që ky video mesazh t'ju gjej shëndoshë mirë. Për cilët nga Umar ibn al-Khattabi Allahu qofti knaqur prej ti, se ka dëgjuar Muhammedin alayhi salatu vesselam duke thënë: Tre persona nga gjeneratat para jush u nisën në një udhëtim. Një ditë i zuri ata pranë një shpellë dhe vendosen të futën në të për të pushuar. Pa pritmas, u rokullis një shkëmb, i cili zuri plotësisht hyrjen në shpel. Ata than, do t'i lutëm i Allahu Gjallëshanuhu që të largoj këtë shkëmbin në saj të veprave të mira tonat. Filoj personi i parë dhe tha, o Zotë, unë kam pas prinderit pleqë të thinjur për të cilët jam kujdesur. Unë asë njëherë nuk ju kam dhenë të ha dhe të pinë fëmijëve për para prinderve. Një ditë, unë u vënova duke kullotur bagëtit. Dhe kur erda në shpi, pasi kisha marur qumshtin në enë, kur u futa brenda pash që prindrit i kishte zën gjumi. Unë qëndrova me enën si për kokës tyre, duke pritur që ata të zjoheshin. Ata u zjuan në agim, nërko fëmijët të këmbët po klithnin nga uria. Unë dhash në filim prindrëve që të pinë, pastaj fëmijëve o Zot. Në qovë se këtë vepër të miru në kam bërë për kënatsin tënde, atëherë, largoj e këtë shkëm dhe në mundësot që të dalim nga kjo shpel. Allahu gjallë shanuhu e le shkëmbin, por jo mi që personat të dilnin nga shpela. Personi i dytë, ju drejtu Allahu gjallë le shanuhu dhe tha, O Zot, unë kam pas një kushërirë të cilën e kam dashur më shumë se çdo gjë tjetër në këtë botë. Kam kërkuar prej saj nderin, ajo ka refuzuar. Mirpoh, një vit kur ka plojë fatësira, ajo erdhi të kërkonte ndihmë tek unë. Unë i ofrova 120 dinar me kushtin që ajo të vetmohej me mua. Ajo pranoi. Mirpoh në çastin dhe momentin kur u vetmuam, ajo duke qarë, tha: "O robi i Zotit, ke frikë Allahu në dhe mos e bëj këtë më katë. Unë në ato momente, u largova prej saj dhe ja fala 120 dinar. O Zotë, në qo këtë pun të mire kam bërë për knatsin tënde, atëherë lëvizë e këtë shkëmbë dhe në mundëso që të dalim nga kjo shpelë. Shkëmbi përsëri lëvizi, por jo mi që të dilnin nga shpela. Personi tretë, ju drejtu Allahu Gjallë dhe tha, O Zotë, Unë kam pas njëres punëtor të cilët punonin me rogë të caktuar të kun. Të gjithë e mërnin rogën në kohën e caktuar, në përjashtim të njërit i cili u largua përmarur më ditjen e ti. Unë atë e përdora dhe nga ajo ushtua pasuria. Ai person pas një kohë e erdi dhe më tha, O Robi Zotit, më jep më ditjen time. Unë i thashë, merrit të gjitha çfarë shikon. Pasurin, bagëtit, lopët, devet, ai mu drejtua dhe tha: "O robi i Zotit, mos u tall me mua." Un i thash: "Jo, nuk po tallem. Të gjitha janë të tuat. Ai i mori të gjitha dhe u largua. O Zot, në qovë unë këtë vepër të mire kam bërë për knatësin tënde, atëherë mundsoje që të lëvisë këshkëmpë dhe të dalim nga shpela shkëmbi lëvizi, u mundësua që personat e ngujuar në shpel, të dilin nga shpela dhe të vazhdoni rukëtimin e tyre. I dashur vla besimtare nderuar motor. Mësimet të cilat mund të nëzirim nga këj hadith janë të shumëta. Ne do të ndalemi të disa më kryesorët. Vla i dashur besimtare dhe motor e ndëruar. Duhet të adish që gjdo pun të mirë të cilën e vepron, me të cilën Zoti është i krahasur, dije se ai do të shpërblej në këtë botë ose në botën tjetër. Kurse nga ana tjetër, gjithashtu duhet të dijmë se çdo gjunaf, të cilin e bëjmë, për të do të ndëshkohemi në këtë botë ose në botën tjetër. Prandaj duhet të jemi të kujdeshëm, të ndërgjeshëm, të përgjeshëm për punët dhe vepra të cilat po i punojmë. Në qovë sa Allahu Gjallëshanu të kam mundësuar që prinderit t'i kesh gjallë dhe ata t'i ketë kapluar pleqëria, kujdesu ti për ta. Shtri kraharorin për gdheles në dajtyre, mos ju thuaj atyra as uf, por luta Allahu Gjallëshanu që të mëshiroj, që t'i falë ata, ashtu si që ata të kanë më shiruar ti kur ke qeni vogël. Në qo se nuk i ke gjall, luta gjallë, luta Allahu në gjallë lëshanë hu që të shpërblej me shpërblimet më të larta në gjennetën firdeus. Vla i dashur besim dhe të ardhe të rëndëruar. Ndë, Kujdes në derin të në derin e familjarve tu, në derin e të afërve tu, sepse profeti Alei Salatu e Salam ka thënë, kush më siguron në derin, unë i siguroj ati gjennetin. Dhe mësimi tjetër që mund të nëzirim nga kuj hadith është që ti vlajt ashur besimtar dhe motë rënderuar që mund të kesh njerës të cilët punojnë për ty. Kujdes, mos usil me krye lartësi në dajtyre, mos usil i vrajsh në dajtyre, por si lu budë dhe mirë me ta, i e pjani hakun punëtorit para se ti thahet djersa, kështu na mëson më i dashuri i njerëzimit Muhamedi alayhi salatu wassalam. Këto dhe shumë mësime tjera të cilat mund t'i nxirrni edhe vet ju nga hadithi të cilin e përmendëm, le të jenë çaste dhe momente reflektimi për të gjithë ne. Deri në video të ardhshme, qofshi në, në mbrojtjen e Allahu xhallashanuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh